Materialet e përgjuara porruhen në dy sefa të cilët mund t'i rezistojnë një orë zierjes në lavë, deklaroi prokuroria speciale publike Katica Janeva në këshillin e prokurorëve publik. Prokurori publik Sasho Vasilevski e pyet Janevën për pjesën teknike nga procedura e materialeve të përgjuara, për atë se si ruhen dhe si dëgjojnë prokurorët publik. Bisedat janë të vendosura në dy sefa të cilët mund t'i rezistojnë një orë zierjes në lavë. Nga sefa qelës kam vetëm unë dhe një i punësuar. Sefat hapen vetëm me dy qelësat, nuk mundet vetëm me një. Materialet nuk munden që tërë ditën të dëgjojnë, mundet vetëm tre orë. Ka edhe shumë SMS porosi ku shkruan vetëm emër ose ndonjë informacion tjetër që duhet lidhur dhe hetuar. Për audiomaterialet që këtyre ditve dolën në opinion, Janeva deklaroi se nuk di nëse ato janë pjesë e materialeve të përgjuara dhe se ka procedura të rrepta dhe evidencë për dëgjimin e materialeve. Janeva sot para këshillit të prokurorëve publike prezantoi raportin e 2-6 mujor të punës së prokurorisë speciale publike. Në seancë nuk ishte prezent prokurori shtetëror republikan Marko Zvrlevski.